Presidente kroate Kolinda Grabar-Kitarović pritet të zhvillojë një vizitë zyrtare në Tiranë. Kitarović do të mbajë një fjalim të njëjtë në kuvend para deputetëve shqiptar, ndërkohë pritet që miqja e shuar kroate të vizitojë dhe portin e Durrësit, pasi sikurse është njoftuar në prezencë të presidencës Kroacisë, Kolinda Grabar-Kitarović prezantohet projekti PNUD-it menaxhimi ndodhjeve detare dhe bregdetare për të rritur sigurinë në det dhe në porte. Për këtë është bërë me dije se në kuadër të vizitës së presidentes kroate, Kolinda Grabar-Kitarović, bëhet prezantimi i projektit të financuar nga qeveria kroate, menaxhimi ndodhjeve detare dhe bregdetare për të rritur sigurinë në det dhe në porte në përputhje me kuadrin rregullator të Bashkimit Evropian për detin. Projekti zbatohet nga PNUD në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit. Takimi do zhvillohet ditën e njëjtë me 19/2018 në orën 11:30 në sallën e mbledhjes së portit të Durrësit. Në të të marrin pjesë ndër të tjerë: Damian Gjiknuri, ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë, Blendi Klosi, ministri i Turizmit dhe Mjedisit, Vangjush Dako, kryebashkiak i qytetit të Durrësit, Lymi Altajeb, drejtori e PNUD-it në Shqipëri, si dhe Sanja Bujes Juraga, ambasadore e Kroacisë në Shqipëri.